Dimitri Camarda e Vincenzo Dorsa, in Italia. Dea, në historiç faqet Konstantin Kristoforidi, i cili përpiqet për afrimin e dialekteve të Shqipes dhe shkruan vepra në dy variantet letrare, gegrisht dhe toskrisht. Duke ecur gjithnjë në këtë rrugë, Kristoforidi hartoi fjalorin e gjuhës Shqipe, i cili përmbledh një pjesë të mirë të visarit leksikor të Shqipes dhe është i pari fjalor gjuhëson që përfshin edhe format dialektore të fjalëve. I shqetësuar për fatin e kombit, Kristoforidi shkruan dhe. Në mos u shkroftë gjuha Shqipe, nuk do të shkojnë shumë vjetë dhe nuk do të ketë Shqipëri në faqet e dheut. As nuk do të shënohet me emri Shqipëtar në kartët të botës. Veprat panjohura të Kristoforidit u zbuluan kohët e fundit në Londër, në Muzeun Britanik. Memorandumi për gjuhën Shqipe, i pari punim për gjuhën Shqipe, i hartuar nga një studionjës Shqiptar. Shënime mbi Shqipërinë dhe do shkrimet të tjera, përkthime me vlerë shumë të madhe për historinë e gjuhës sonë. Duke vlerësuar përpjekjet e patriotëve dhe rolin e gjuhës së shkruar të kombit shqiptar, shoku Enver ka thënë: "Fjala e shkruar do të ishte ai rrip transmisioni i rëndësishëm për tek masët, nëpër të cilin do të rridhnin si prua idet çlirimtare dhe zjarri i pashuar i njerëzve më të përparuar të kohës." Kur vëllai i madh Abdyli mirte pjesë në themelimin e lidhjes së Prizrenit, Sami Frashëri bashkë me Konstantin Kristoforidin, Jani Vreton, Pashko Vasën e Ismail Qimalin, punonin për krijimin e një alfabeti dhe të një shoqërie për shkripje librash në gjuhën shqip. Në vitin 1878, u botua abetarje e Samiut, ku propozoi një alfabet i vetëm me kriterin e shëndosh shkencor: një tingull, një shkronjë, një shkronjë, një tingull. Sa takime e bisedat të fshehta u bën për çështjet e alfabetit të Shqipes. Duke i qarë errësira me dritë të diturisë, duke i bashkim, vetëm bashkim. Një letërsi e tërë patriotike shpërtheu e shkruar me alfabetin e Stambolit. Naim Frashëri botoi një varg veprash duke hedhur bazët e toskërishtes letrare. Alfabeti i shoqërisë së Stambolit hyri në përdorim në shkollën e parë shqipe që u hap në Korçë në vitin 1886 dhe më vonë në shkolla të tjera. Patriotët shqiptar, mësuesit e parë të gjuhës, u gjendën përpara një terrori të egër që mundohej të shuante çdo shkëndijë televizjes për shkrimin e gjuhës me një alfabet kombëtar. Por, si që thoshte Naum Vekil Hargji, fara që mbjell dhe korsit e bekonin tashmate dhe mbjellësit e saj. Një erë ngroht po e shpërndan të këtë farë në për Shqipëri, mbi zërin e forcëve reakcionare që kërkonin shkronjet e Kuranit ose të Ungjillit, u shtoi i fort zëri i patriotëve dhe i mbar popullit shqiptar. Publicist patriot të rridindjes si Shahin Kolonja, shkrimtar të shquar të saj, bashkë me studiuesit e gjuhës si Aleksandr Quvani, u morën seriosisht me problemet e gjuhës letrare. Në atë kohë Qajupi shkruante: "Zgjedhja e një alfabeti të përreshëm dhe të vetëm, që të përdoret nga të gjithë, është bërë sot më domosdoshme se kur për ruajtjen e gjuhës dhe për forcimin e saj si gjuhë letrare." Luiz Gurakuqi në revistën Albania bënte thirrje:
Të mos na vim se të koka për të derdh punën tonë për një qëllim kaq të lartë. Për një vepër kaq me vlerë që do të shënojë themelin e një gjuhe letrare shqipe. Manastiri hyri në historinë e rilindjes sonë si qendra ku u kurorëzuan përpjekjet e patriotëve shqiptar për vendosjen e një alfabeti të vetëm të shqipes. Ka data historike që nuk mund t'i kujtosh pa u mallëngjyer. Kur më dalin përpara manastiri dhe 1908, shpesh i bëj pyetje vetes. Ku e gjetën vallat forcë, Luiq Kurakuqi e Gjergj Qiriazi, Bajo Topulli e Mihal Gramenuja, Ndre Mjeda, Hilmosi e Sotirpeci? Dhe them me vehte, ishte një shqetësimi lasht që shpërtheu tek taburrat të cilët u kapën fort pas gjuhës si elementi themelor i njësisë kombëtare të shqiptarëve. Letrat e shumta që i erdhën kongresit flisnin për mëkëmbjen dhe zgjimin e kombit ton me dituri në gjuhë të vet. Sa për çështje tabetares, u lum të vlezër për këtë gjë të shëntruar që bëni duke mbledhur kongresin. Ju lutem pra, të më bëni nder e të më shkruani edhe mua shok në klubin që zotria juaj nderoni duke më qenë kryesonjës. Letër nga kolonitë shqiptare të Bukureshtit. Përshëndetje nga shqiptarët e Sicilisë. Gjermë tani, shqiptarët e kishin syrin jashtë dhe që jashtë azi e prisnin shpëtimin. Tani gjithë bota shqiptare e jashtme e ka syrin, zëmrën, shpirtin dhe mendjen e ju, dhe nga ju ose të bëni të mburret, ose të mos e quaj veten e saj për gjë. Me të drejtë dietarët tanë të sotëm e vlerësojnë kongresin e manastirit edhe si një kuvënd të rëndësishëm politik. Shprehje e ndjenjeve të zjarta patriotike dhe aspiratave të përdije e përparim të poplit ton, Kongresi i Manastirit bën pjesë në ato ngjarje historike që shënuan ecjen e kombit ton për para. Ai hyri në histori me emrin Kongresi i Abes, Kongresi i Alfabetit. Ai i dha fund kaosit që mbretëronte në shkrimin e Shqipes, përgatiti njësimin e plot të alfabetit, përpunoi alfabetin që përdorim ne sot. Duke zgjidhur këtë çështje, që ishte vetëm një çështje gjuhësore, as edhe kulturore-letrare, por në atë kohë edhe një çështje e mbretë politike, ai i dha një nëhmes të madhe zhvillimit të mëtejshëm të kulturës kombëtare dhe lëvizjes sonë politike patriotike. Vendos alfabeti me shkronja latine, por armiqtë e gjuhës dhe të kombit ton e sulmuan drejt për drejt ose tërthor dhe lyen me gjak martirësh rrugën që përshkoj ai në hapët e parë. Nga dora e armiqve ra Petronini Luarasi. Vramëni, por maruani gjakun, se do të duhet brezave të ardhshëm për të shkruar gjuhën shqipe. Ata përndoqën dhe vran Pandeli Sotiri. Drejtori i së parë shkollës shqipe në Korçë.